në lajme, ndër të tjera do të ndiqni. Për zëvendës ministren e Brendshme Rovena Voda, fenomeni i kanabisit nuk mbaroi me Lazaratin pasi krimi gjende një hap përpara dhe gjeti hapësira të reja. Gjatë një jave, policia ka proceduar penalisht në Gjirokastër 20 persona për vepra të ndryshme penale. Një projekt për prodhimin e energjisë ka vendosur sërish në vëmendje Lumin Vjoz dhe Drino, cili do të jetë fati i tyre. Shtat mundsohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Për zëvendës ministren e Brendshme Rovena Voda, fenomeni i kanabisit nuk mbaroi me Lazaratin, pasi krimi gjende një hap përpara dhe gjeti hapësira të reja. Për zëvendës ministren e Ministrisë së Brendshme Rovena Voda, fenomeni i kanabisit nuk mbaroi me Lazaratin, pasi krimi gjende një hap përpara dhe gjen hapësira të reja. Deklarata e saj erdhi nga qyteti i Pelenës, një zonë problematike për kultivimin e ashashit. Gjatë mbledhjes së task force-s në luftën kundër kanabisit zhvilluar me drejtues të institucioneve lokale të qarku Gjirokastër, zonja Voda tha gjithashtu se data 15 qershor është afati fundit për t'i dhënë fund këtij fenomeni. Në të kundërt, pas kësaj date, tha ajo, nuk do të tolerohet asnjë rast dhe do të merren masa administrative ndaj personave përgjegjës. Por sigurisht që lufta nuk mbaroi aty. Ne pam që krimi gjithmonë gjendet një hap përpara. Dhe ky fenomen sigurisht një farë periudhe mori prap për masa shqetësuese, por arritëm në kohë, duke mësuar nga gabimet e së shkuarës, që ne ta izolonim apo ta minimizonim këtë fenomen. Patëm një vit shumë të suksesshëm, vitin 2017, që pas planit kombëtar të veprimit kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit, vit i cili shënoi një progres të jashtëzakonshëm, të njohur kjo edhe nga ndërkombëtarët, dhe viti 2018 ishte, mund të themi, me plot gojën, viti zero. Ka një datë, ka një deadline që e ka vënë ministri Brendshëm, që është data 15 qershor, data kur ne do themi fund kanabisit për vitin 2019. Mbas kësaj date, pra, nuk tolerojmë asnjë rast dhe do të ketë persona që do të mbajnë përgjegjësi. Nuk e themi këtë, se kjo nuk është, ne jemi bashkë tash, përgjegjësia është e përbashkët, por serioziteti, ju lutem, kush nuk mund të qëndroj të dalë jashtë. Serioziteti i kësaj gjëje na ka bërë sot që të mblidhemi këtu. Jo vetëm Gjirokastër, në fakt unë kam planifikuar edhe takime në qarqet e tjera, pra se mos duket që pse zëvendës ministra në Gjirokastër, do jem dhe në qarqet e tjera, do jem dhe në Durrës, do jem dhe në Shkodër, do jem dhe në Vlorë, do jem dhe në Elbasan. Sigurisht për t'i paraprirë këtij afati të vënë edhe nga ministri Brendshëm, pra data 15 qershor, sepse lufta në fakt me kanabisin është deri me 15 qershor, është deri dhe muajin që vjen, pastaj nuk ka më kuptim. Pastaj betejën do të quhet që e kemi të humbur. Prandaj, edhe një herë, unë ju bëj thirrje si zëvendës ministre Brendshme, ju bëj thirrje si drejtuese task force-s qendrore, ju bëj thirrje si qytetare e Republikës Shqipërisë, ju bëj thirrje si një nga ju. Ju lutem angazhim maksimal të gjitha strukturave në zbatim të planit veprimit për të gjitha detyrat konkrete që keni ju deri me 15 qershor. Unë e di që jo vetëm policia shtetit, por edhe bashkia, edhe institucionet e tjera. Mos harrojmë vjen sezoni turistik dhe qarku Gjirokastrës në fakt është një nga qarqet, po themi, të lakmuara nga turistët, që nga viti në vit ka një rritje të numrit të turistëve. Dhe unë e di që nisin halle dhe probleme tjera. Pra vjen sezoni turistik, menaxhimi sezoni turistik etj. Prandaj të fokusohemi në këtë prioritet. Deri me 15 qershor të fokusohemi në prioritetin e evidentimit apo parandalimit të gjitha rasteve të kultivimit dhe trafikimit kanabisit. Edhe prefekti qarku Gjirokastër Astrid Aliaj dhe bashkiaku i Tepelenës Tërmet Peçi u shprehën të vetëdijshëm se kanabisi është një fenomen që duhet luftuar ende në jug të vendit.
Për parandalimin dhe goditjen e vimtarisë kriminale të kultivimit kanabisit si dhe bënë i paraprgjegjësisë së autorëve. Shpesh herë mendohet se lufta kundër kultivimit të bimëve narkotike në përgjithësi është një punë që i takon vetëm policisë. Në një shoqëri demokratike, policia nuk mund t'ia dalë vetëm pa mbështetjen dhe bashkëpunimin e komunitetit, institucionet shtetërore ligjzbatuese, organet vetëqeverisje vendore, institucionet arsimore, mediat lokale dhe qendrore, por në këtë luftë kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit duhet përfshihet çdo person me reputacion publik nga fusha e shkencës, artit, kulturës dhe sportit. Duhet të them që me gjithë sukseset e mëdha të arritura, prapë potenciali për zhvillim, për aktivizim të këtij fenomeni në qarkun tonë ekziston. Sinjalet tona flasin për përpjekje të shkëputura në disa zona të qarkut, sipas të cilave elementë caktuar kriminal mund të shfrytëzojnë mjegun që krijohet nga segmentet caktuara për zhvilluar aktivitetet e tyre. Bazuar në planin veprimit kombëtar, si në cilësinë e kryetarit të task force-së vendore, prefekti i qarkut merr informacione javore nga strukturat shtetërore dhe njësitë vetëqeverisë vendore, pjesë e kësaj task force dhe përgatit materiale periodike, javore dhe tremujore për task force-n qendrore në Ministrinë e Brendshme. Gjithashtu, për zbatimin e planit të veprimit kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit, prefekti i qarkut ka nënshkruar marrëveshje me bashkëpunimin me të gjithë kryetarët e bashkive, të cilët kanë përgjegjësi qoftë për kontrollin e territorit administrativ të tyre, por edhe për dërgimin e informacioneve javore të veprimtarisë të punës së këtyre strukturave. Për fenomenin e zhdukjes së ose do të thosha atë luftën për zhdukjes së këtij fenomeni në bashkinë Tevelen, duke qenë që konkretisht jemi në këtë takim, do të thosha që është bërë një plan masash duke u bazuar në Mlejoni, duke u bazuar në VKM-n 248 të datës 29/3/2017 për miratimin e planit veprimit kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit, kemi miratuar këtë plan veprimi. Krijimin e një mekanizmi eficient për grumbullimin dhe përpunimin, analizimin dhe raportimin në çdo kohë të gjithë të dhënave. Koordinimin dhe bashkëpunimin të strukturave të dedikuara shtabeve vendore kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit në nivel lokal dhe qendror, dhe rritja e shërbimit reciprok të informacionit sipas strukturave përgjegjëse në nivel vendor. Bëj dhe njëherë me pa njohjen dhe administrimin e kryetarëve të fshatrave, detyrimin që rrjet në zbatim të nenit 10-1, numër 9271 fraksion 1 për një shtesë të ligjit 7975 të datës 26/7/1995 për barnat narkotike dhe lëndët psikotrope, baza ligjore përkatëse që do të thotë ne përpara ligjit jemi të gjithë të barabartë. Dhe unë këtu gjej falenderoj kryetarët e fshatrave, drejtues të institucioneve, drejtorin e policisë qarkut, shefin e ri të komisariatit, këtu lëvend që edhe në vitin që shkoj ish drejtuesin e komisariatit të Tevelenës, dhe të gjithë këtë ekip me prefektin për punën e mirë të bërë në vazhdimësi për t'i dhënë fund një herë mirë luftës kundër këtij fenomeni që është shfaqur kot e fundit. Kultivimi dhe trafikimi i kanabisit është evidentuar si fenomen shqetësues në Shqipëri, dhe sidomos në qarkun e Gjirokastrës, se cila evidentohej me Lazaratin. Por pas 2014-s, vit ky kur Lazarati u shua nga harta si një lezes për Shqipërinë, ky fenomen filloi të lulëzojë si kërpudhat pas shiut në zona të tjera në jug të vendit dhe veçanërisht në Tepelen. Gjatë deklaratës së saj, zëvendës ministra Voda deklaroi se viti 2018 ka qenë viti zero sa i përket ekzistencës së këtij fenomeni, edhe pse rastet e bëra publike nga vet policia vendore i qarkut të Gjirokastrës deklarojnë të kundërtën. Gjatë një jave, policia ka proceduar penalisht në Gjirokastër 20 persona për vepra të ndryshme penale. Gjatë javës që e lan pas 20 shtetas të proceduar penalisht, rezultojnë nga komunikatat zyrtare policisë së Gjirokastrës, cilës sqarohet se kanë vijuar kontroll nga struktura drejtorisë vendore policisë Gjirokastrës, qëllim parandalimin e ngjarjes kriminale goditje paligjshmërisë dhe kapjen persona të shpallë në kërkim. 20 shteta janë proceduar penalisht për vepra të ndryshme penale, nga të cilët 7 shtetas janë arrestuar, një shtetas është ndaluar dhe 12 janë proceduar penalisht në gjendje të lirë. Janë vlerësuar 2 kërkesë padi për lëshimin e menjëshëm të urdhit të mbrojtjes. Vetë fjalë për vepra të ndryshme penale dhe civile, dhe konkretisht deklaratat e policisë thuhet, vjen zbatimi i planit
të masa nga policia rrugore Gjirokas për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, kush arrestonin drejtuesmjetëve penal drejtim automjetit në gjendje të dhëur apo pa dëshmi, dhe dy shtetas janë proceduar në gjendje të lirë. Gjatë kësaj jave kanë vijuar takime sensibilizuese me nxënës të shkollave për t'i thënë stop duan të alkoolit dhe drogës, në zbatim të planit të masa për kontrollin e territorit me qëllim parandalimi goditje kultivimit të bimëve narkotike nga struktura e policisë së komisariatit policisë Gjirokas të Pelende përmet, e nështrua kontrollin në gjithë territorin e qarkut Gjirokasër. Drejtoria vendore policisë Gjirokas të gjithë qytetarë denoncojnë numrin papages 112 dhe në aplikacion komisariat digital për çdo shkelje të ligjit, duke garantuar reagimin e shpejtë dhe profesional. Një projekt për prodhimin e energjisë ka vendosur sërish në vëmendje lumin Vjos dhe Drino. Cili do të jetë fati i tyre? Mundësitë e shfrytëzimit të lumenjve Drino dhe Vjosa për prodhim të energjisë janë duke u marrë në analizë nga Agjencia Kombëtare e Burimeve të Natyrës, falë angazhimit të projektit Aquanex. Në bilancë të bërë së fundmi nga kjo agjenci, unë vizuar rëndësia të qenit aktiv në projekte të përbashkëta rajonale që të ndihmojnë në rritjen e kapaciteteve njerëzore, trajnimin e stafit dhe ndjekjen e modeleve të suksesshme për menaxhimin e burimeve natyrore. Me pak fjalë, nuk është çudi që shumë shpejt të kemi hecë në këto dy lumenj. Projekti Aquanex, ku vëtheksi së fundmi zbatohet të dy zona në Gjirokastër e Përmet dhe synon të vlerësoj potencialin energjetik të dy lumenjve, Vjosës dhe Drinos, dhe mënyrën se si mund të shfrytëzohen ato për burim energjie. Gjithashtu, projekti do të evidentojë problematikat në lidhje me mjedisin. Në këtë projekt, janë përfituese AKBN në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit. Roli i AKBN-s në dhënien e informacionit dhe pipami energjetike në vite për këto dy lumenj, prurje dhe të dhënat meteorologjike që impaktojnë në to. Agjencia Kombëtare e Burimeve të Natyrës bëri me dije për vlerësimin e curisë së projektit në vizë rëndësinë që ka pjesëmarrja e AKBN-s në aplikimet e projekte të reja, nëpërmjet të cilave do të sigurohen trajnime që do të ngrejnë nivelin e ekspertizës së AKBN-s në fushën e menaxhimit të burimeve natyrore, si dhe unë nënvizua gjithashtu në projekti LED dhe Aquanex, ka një pafundësi mundësish për përfitimin të AKBN-s si institucion teknik më eficient dhe më konkret. Aktualisht të pak të njëri nga lumenjt po merret në alendis, bëhet fjalë për Vjosën, është bërë objekti gjatë debati për shkak të koncensionit për hidrocentralin e Kalivaçit dhe që kundërshtohet nga shoqëria civile. Nën argumenti se të dëmtojë florën dhe faunën në këtë lum në mënyrë të parekuperueshme. Në fakt, Vjosa njihet si lumi rebel i vetëm në Europë që tashmë duket se do të vihet në pikpyetje, edhe pse edhe të huajt kërkojnë ta mbrojnë Vjosën, fati i tij së bashku me Drinën nuk dihet. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Partitë që janë të përkushtuara për forcimin e Bashkimit Evropian arritën të mbajnë 2/3 e vendeve në Parlamentin Evropian, por e djathtë ekstreme dhe nacionalistët shënuan rritje në zgjedhjet që përfunduan të dielën. Sipas rezultateve të para të publikuara nga Parlamenti Evropian, Partitë Popullore do të kenë 178 vende dhe pasohen nga Socialdemokratët me 152 vende. Të dyja kanë shënuar rënje nga zgjedhjet e vitit 2014. Liberalet kanë shënuar një rritje duke siguruar 101 vende dhe të gjelbërtit 67. Konservatorët kanë siguruar 60 vende, ndërsa nacionalistët e ekstremit të djathtë dhe populistët së bashku kanë 108 vende në Parlamentin Evropian. Vendet e tjera ndahen në mes të majtëve dhe të tjerëve përfshirë edhe të pavarurit. Gjykuar nga rezultatet, liberalët do të kenë rol thelbësor në ngritjen e institucioneve të BE-s. Zyrtarët evropian janë shprehur të kënaqur me pjesëmarrjen në zgjedhjet që arritën në 51%, ndryshe nga 43% që ishte në vitin 2014. Kjo pjesëmarrje shënoi edhe ndryshimin e trendit në rënje që nga votimet e para të vitit 1979. Në Gjermani, konservatorët e kancelares Angela Merkel shënuan një rënje prej 7%. Në krahasim me zgjedhjet e kaluara, ndërsa AfD ekstremi të djathtë shënoi një rritje prej 4%-sh, por lajmi kryesor ishte fakti që të gjelbërit morën 21% duke dalë para socialdemokratëve. Në Francë, lëvizja e presidentit Emmanuel Macron mori 22% të votave, duke mbetur prapa Marie Le Pen, forca e së cilës mori 24%. Por partitë evropiane kanë shumicën, me që të gjelbërit francezë u radhitën në vendin e tretë. Në Itali, ministri brendshëm i linjës së ashpër Matteo Salvini është fituesi zgjedhjeve. Deputetët të rinj të Parlamentit Evropian me mandat 5-vjeçar do të shqyrtojnë dhe miratojnë ligje të propozuara nga Komisioni Evropian, të cilat më pas gjithashtu do të duhet të miratohen nga qeveritë e vendeve anëtare të BE-s. Përplasjet mes të burgosurve kanë shkaktuar 15 vdekur në një burg të shtetit të Amazonës, në veri të Brazilit gjatë ditës së diel. Lajmi konfirmohet nga autoritetet rajonale të burgjeve, që thonë se përleshja nisi rreth orës 11 me ato lokale,
gjatë orës së vizitave në mjediset e burgut, të ndodhura rreth 28 km nga kryeqyteti Manaus. Disa prej të burgosurve u therën me furça dhëmbësh të mpreura në formë thike, dersa disa u mbytën shtoj mëtej koloneli i burgut Marcos Vinicius. Ai u kujdes të theksonte se autoritetet ndërhyjnë brenda pak minutash ndaj dhunës së dielës, duke parandaluar kështu një bilanc edhe më të rënd viktimash. I njëti burg ka qenë në qendër të vëmendjes së një rebelimi të burgosurës që zgjati gati 20 orë e që la pas 56 të vdekur gjatë janarit të vitit 2017. Brazili ka popullatën e tretë më të madhe të burgosurve në botë, me gati 726.712 të dënuar deri në qershor të vitit 2016, sipas statistikave zyrtare. Ky numër është gati sa dyfishi i kapaciteteve të burgjeve kombëtare, që në të njëjtën vit për llogaritej të mbante rreth 368.049 të burgosur. Përveç mbi popullimit, burgjet në Brazil janë pllakosur nga dhuna mes bandave rivale, ndërsa rebelimet dhe përpjekjet për arratisje nuk janë të pazakonta. Në shtator, 5 persona të armatosurën shpërthyen eksploziv nga jashtëgardhi të një burgu në verilindje të Brazilit, e mëtej që lua në drejtim të mjediseve, duke vrar një polic dhe duke liruar 92 të burgosur, gjysma e të cilve u kapën sërish më vonë. Kryeministri grek Alexis Tsipras ka deklaruar se zgjedhjet e reja do të mbahen në Greqi, pasi partia e Syriza u mposh në garën për Parlamentin Evropian të dielën. Tsipras tha se ai do të kërkojë nga presidenti grek që të shpërndajë Parlamentin grek më njëherë pas raundit të dytë të zgjedhjeve lokale që do të mbahen në Greqi. Deri më tani Partia Demokracia e Re ka marrë 33.3% të votave në Greqi, ndërkohë Syriza është në vend të dytë me 23.9%. Partia antishqiptare me pikpamje naziste Agimi Art ka marrë 4.8% të votave. Vendi pritet të hyjë në zgjedhjet e reja kombëtare gjatë verës. Së paku 6 civil janë vrarë në sulmet e mbrëmshme ajrore në rajonin veri perëndimor sirian të Idlibit, i cili vitin e kaluar shpall zonë e diskalimit. Forcat e regjimit dhe grupet e tij militante pro-iraniane kruajnë sulme në vendet Khan, Saihun dhe Kefr Abdil në provincën e Idlibit dhe në rajonet Al-Talamina dhe Kafir Zeita në provincën Hama, të cilat së bashku përbojnë zonën e deskalimit në verilindje të Sirisë. Idlibi është provinca më e madhe nën kontroll të opozitës në Siri. Me ndërmjetësim të Turqisë dhe Rusisë në Soçi në shtator të vitit kaluar, u arrit marrëveshje për armpushim në këtë zonë dhe vendosjen e zonës së deskalimit për civilët. Në pajtim me marrëveshjen, forcat opozitare në muajin tetor tërhoqën armatimin e rënd nga rajoni, ndërsa forcat besnike të regjimit Asadit nuk kanë ndaluar sulmet artilerike dhe ajrore në këtë rajon. Nga mbrojtja civile në Siri bëhet e ditur se gjatë sulmeve të regjimit më 30 ditë të fundit në Idlib janë vrarë së paku 210 persona, ndërsa 515 civil janë plagosur, që nga shtatori vitit kaluar në këtë rajon janë shpërngulur më shumë se 500,000 njerëz. Duke lënë pas zhvillimet nga rajoni dhe bota, vijem sërish me informacionin në vend dhe përqendrohemi tek fusha e sportit. Luftëtari humbet me rezultatin 2-0 ndaj Skënderbeut, sipas trajnerit Jovan Mihajlovic, më tepër se sa pikët, të rëndësi për Gjirokastritët në këtë përballje kishte aktivizimi disa lojtarëve të rinj. Skënderbeu e mbyll kampionatin me fitore ndaj Luftëtarit dhe duke llogaritur 3 pikët në tavolinë në javën e fundit ndaj Kamzës. E sheh veten afër zonës europiane, por nga syt nga rezultatet e rivalëve të enjtën. Në një ndeshje të vakët në Korçë, diferencën e bëri 2 gol shi kroatit Marko Pervan, i cili i dha 3 pikë të arta Skënderbeut. Duke shpresuar tek amnistia nga KAS, Bardh dhe Kuqt mbyllin sezonin në pritje të lajmeve të mira, jo vetëm nga gjyqi, por edhe renditja përfundimtare. Natyrisht rëndësi për korçaret ka fitoria në KAS. Ndërkohë skuadra Orges Shehit kishte 5 mungesa, duke filluar nga Gjergji Muzaka, sulmuesi Blerim Krasniqi dhe Otto John, si dhe mesfushorët Aipi dhe Kurti. Në sulmin e korçarve luajti në maj për herë të parë Gripshi. Luftëtari nga ana tjetër kishte plot 8 mungesa dhe startoi me shumë ndryshime në formacion. Loja ishte e mërzitshme deri në 15 minutat e para, derisa Fili jep sinjalin e parë për misht. Më pas kundërpërgjigjet Vangjeli, por Ruçi eviton golin. Për të ardhur në minutën e 26, kur kroati Pervan kalon Skënderbeu në avantaj me një super gol pas goditjes me të djathën nga jashtë zone. Skënderbeu fiton siguri, por nuk arrin të shënjestroj si duhet portën mike deri në fund të fraksionit të parë të lojës. Me fillimin e 45 minutës të dytë, korçarët hidhen me njëherë në kërkim të golit të qetësis. Ndërkohë, luftëtari nuk ka pasur fuqi reagimi dhe sulmet e tyre u thyen shpejt. Rasti pastër i shkon në këmbë Devi Bregut, që valzon bukur me limitet e zonës dhe godet, por Ruçi devijon në fundore.
Pavarësisht këtij rasti të shpërdorur, Skënderbeu gjen golin e qetësisë sërish me Pervan. Kroati këtë herë merr për vete të gjithë mbrojtjen e gjirokastritëve dhe mposh portierin. Më pas nuk ka më histori dhe gjithçka mbyllet me triumfin e pastër të Skënderbeut. Në fund të takimit ndodh edhe diçka e papritur te gjirokastritët. Portieri Rucci dhe mbrojtësi Kocionis kanë diçka për të sqaruar mes tyre. Rucci gjatë gjithkohës ka pasur kritika drejt mbrojtësit grek për mënyrën se si kujdesej për pozicionin e tij. Mirëpo këto kritika greku nuk i ka pranuar. Kjo ka bërë që në fund të ndeshjes të dy të ballafaqohen. Ky sqarim mes tyre mund të përfundonte edhe me konfrontim fizik, pasi janë afruar shumë me njëri tjetrin, por ka qenë ndërhyrja e shokëve të ekipit që ka shmangur sherrin mes tyre. Nga ana tjetër, trajneri bosnjak i luftëtarit Jovan Mihajlovic, i komanduar në këtë post për dy javët e fundit të kampionatit, debutoi me humbje në pankinën bluzi. Megjithatë, më tepër se pikët rëndësi për gjirokastritët në përballje me Korçën kishte aktivizimi disa lojtarëve të rinj. Këtë pranoi pas ndeshjes edhe vetë trajneri Mihajlovic, i cili theksoi se luftëtari vinte pa 7 titullar në Korçë. Kishim shumë mungesa, shprehur ai. Janë 7 lojtarë që na mungonin dhe në një situatë të tillë do të ishte vështirë për çdo ekip. Është logjike që ne të jemi të gëzuar për faktin që siguruam qëndrim mes më të mirëve. Kjo ndeshje për ne nuk ishte e rëndësishme për sa u përket pikëve, pasi e kishim siguruar mbi jetesën. Për këtë arsye u munduam që të hedhim në fushë të rinj për t'i testuar. Nuk është e mundur që të gjykosh pas vetëm një ndeshje për ata që luajtën. Gjithsesi, kemi një informacion më shumë tashmë. Do të testojmë edhe në ndeshjen e radhës me Partizanin këta lojtar për të marrë një përgjigje më të mirë për sa i përket së ardhmes, deklaroi bosnjaku i pankinës bluzi, i cili deri të pak ditë më parë bënte detyrën e përgatitjes të portierëve. Në të kaluarën ai ka punuar me klube si Olympiakos apo AEK në Greqi. Përqendrohemi në këtë moment në parashikimin e motit. Grafika na prezanton parashikimin e motit për ditët në vijim. Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online, më të nëndishni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi ditës, foto lajm, kultur, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online, ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.